Dy vite pas vdekjes së nënës, këngëtari të njohur i ndron jetë edhe motra e tij 18 vjeçare. Motra e këngëtarit të njohur të grupit One Direction ndroi jetë në moshën 18 vjeç. Felicity u gjetë pa jetë në shtëpinë e saj në Londër mesditën e të mërkurës. Modelja dhe influencuesja e mediave sociale dyshohet se ndroi jetë pas një ataku në zemër. Në këtë fazë ende nuk dihet arsyeja saktë. Autopsia do të bëhet në kohën e duhur, thuaj në deklaratën nga policia. Ajo postoi për herë të fundit në Instagram, ku ka mbi 1.3 milion djekës ditën e diel në datën 10 mars. Nuk e di pse dukem kaq e shokuar, shkruante ajo në mbishkrimin e fotos ku pozonte për para pasqyrës. Luis mësohet se do të performonte këtë fundjavë këngën Two of Us, e realizuar në kujtim të nënës së tij të ndjerë. Nuk do ta dish kur se sa më ka marr malli, ditën që të morën, do të doja të isha unë në vendin tënd, thuhet ndër të tjerash në tekstin e kësaj këngë. Nëna e tij është ndar nga jeta në moshën 43 vjeçare në vitin 2016 pas një betaje të gjatë me leucemin. Këngëtari ishte shprehur për mediat se e kishte shumë të vështirë të performonte këngën përpara motrave të tij.